Ju përshëndes të gjithëve, ju dëshiroj mirë se ardhje dhe sot kemi vërtet një moment mirë në flakën e janarit, në flakën e 30, në një manifestim jubilar që këtu në Gjilan organizohet që 30 vite. Ta paraqesim apo përërojme një libër që ka të bëjë me gjitha sakrificat e martirëve, dëshmorëve dhe herojve të kombit, të cilëve dhe ju është përkushtuar ky manifestim prej ditës parë, prej themelimit e këndej nga 18 janari i vitit 1992 e deri në ditët e sotme. Do të vazhdoj edhe tutje. Normalisht që këtu kemi edhe musafir pak ma të veçanë se herëve tjera në pjesën letrare të manifestimeve, për shkak se kemi të bëjmë me një libër pashtu të veçantë, kemi të pranishëm edhe ish shefin e shtabit zonës operative të Pashtrikut, Nesbedin Kastratin, autorin e librit, ish komandantin e luftës në zonën operative të Pashtrikut, të Karadakut, Abdullah Shasivarin, kemi ish deputetin e kuvendit e Kosovës me profesion gjeodetit edhe të shumë veprimtarive të tjera në bagazhin e tij zoti Murat Hoxha. Normalisht në emër të komunës që është edhe organizator i këtij manifestimi që 30 vite e kemi drejtoreshin e Drejtorisë për Kulturën e Sport, zënjushën Deniz Limoni, të cilën fillimisht e lusim për një fjallë përshëndetje në emër të komunës dhe zyrës së këtu. Faleminderit shumë. Përshëndetje për gjithë. Mirë se keni ardhur në këtë promovim të librit, një libër me shumë vlerë. Edhe sigurisht takimin e parë kur e kam pasur me zotrin Abdullah, e kam dëgjuar shumë mirë historinë e tij para disa muajve. Edhe ashtu te kemi caktuar që ky promovim të jetë pikërisht në muajin që bëhet për nder dëshmorëve dhe martirëve. Edhe kemi vendosur që të jetë pjesë e programit të flakës së janarit që këtë vit i kushtohet Kadrizekës. Edhe që sonte do ta mbyllim taljen e flakës, na presin edhe disa ditë të organizimit edhe do ta mbyllim këtë manifestim që në këto kushte pandemie jemi munduar që t'i respektojmë masat, duke kërkuar falje gjithë atyre musafirëve që zotri Abdullah është dashur me i kthy te mbrapa, për shkak kushteve pandemike dhe numrit të pjesëmarrëve që na lejohet me marr pjesë. Unë ju falenderoj shumë, po e shoh kandidatën për deputete Lirian këtu, dhe shumë të tjerë të cilët janë prezant këtu dhe ju kanë bashkangjitur promovimet. Faleminderit shumë. Në të njëjtën kohë i kisha urruar shumë fat zotit Abdullah edhe shumë suksese në promovimet librave të tjerë. Normalisht që vitin tjetër kam menuar me një libër tjetër, po besoj sidomos në flakët janarit. Kishëm pas dëshirë me bashkëpunu, por edhe një bashkëpunim edhe më të madh, edhe një ndërmes më të madhe ndoshta. Unë nuk e kisha marrë fjalën më shumë, sepse nuk ma lejon as mosha, as mënyra e të shprehurit për me mujt me ju jap hapësirë të tjerëve të cilët kanë më na tregu shumë për këtë libër, por unë këtë libër sot që kam e marrë, edhe që e ku marrë dhurat normalisht, do ta lexoj me kënaqësi edhe të shoh se çka ka përjetu zotri Abdullah gjatë betejës tij. Faleminderit shumë. Faleminderit drejtoresh. Në rrallë paraqesim libra në flakën e janarit, nuk përorojmë libra, po librat e veçantë të kësaj natyre, që kanë të bëjnë me luftën tonë për liri, me sakrificën e martirëve, herojve, dëshmorëve të kombit, për herë i kemi trajtuar dhe ju kemi dhënë hapësirë. Prandaj sot e kemi kënaqësinë në flakën e janarit që të flasim për betejat e mia, për betejat tona, për betejat që kanë ndodhur në fazat ndryshme të historisë tonë, por në këtë libër në historinë më të re të Kosovës, e cila fatmirësisht ka rezultuar me liri, ka rezultuar me këtë gjendje që e kemi sot dhe që flakën e janarit në këto 21 vitet e fundit e ke mbajtur në liri, që ishte gjakimi ynë në çdo flakë që e nisnim.
për vitit 92 deri në vitin 1999. Për e përfundonim mirë pafshim me flakën e nohet në lirinë e Kosovës. Dhe kjo liri është këtu, po falë gjitha betejave që u bon po për këtë liri, e një nga ato beteja është portretu edhe është pjesë e këtij libri, të cilën e ka botuar klubi i poezisë në Tiranë, nën përkujdesin e redaktorit Recep Shahu, që për shkaqe shëndetësore nuk ka mund të jetë këtu sot i pranishëm me neve për kundër konfirmimit të disa hershëm, po ju po e dini çfarë rrethona po jetojmë gati që një vit e tepër, u bë një vit me këto rrethona pandemike dhe mbi të gjitha parsore po shëndeti i secilit, normalisht edhe i atyre që shkruajnë ose përgatisin libra ose udhëheqin me instrumente të ndryshme, gjëra që ndodhen prandaj, besoj do të kemi mirë kuptim për mungesën e tij. Normalisht edhe shumë falenderues për gjithë juve që keni gjetur kohë dhe jeni të pranishëm në këtë veprimtari. Para se të flasin ata që kanë qenë pjesë, janë protagonistë e këtij libri që e kanë lexuar, kanë shkruar për këtë libër, më lejoni t'ju them se këtë libër pashtu edhe në kom pas, në përdor para se të vim në këtë akt solemn. Edhe në një mënyrë ta lexoj e ta shpletoj edhe ta shoh se çfarë na ka parashitur një profesionist i karrierës ushtarake, siç është zoti Abdullah Shasivari, një protagonist i shumë betejave, edhe i betejës së fundit për lirinë e Kosovës gjatë vitit 99. Po, diçka që edhe është shpritur për Abdullahut, për shkak se gjithë karrierën e vetja ka përkushtuar ushtrisë. Atë nga viti 1981. Atër në rrethona çfarë ishim, domethënë ishte pjesë e pror i asaj ushtrie në cilën vend edhe jetonim. Dhe atë nga viti 1981 deri te viti 1989, kur bartet në pjesën e Maqedonisë dhe mbetet deri në vitin 1998. Dhe edhe në këtë libër jo do të shihni vitin 1998 shënon kthesën ma adhëtore, ma njerëzore, edhe po them një detyrë adhëtore në karrierën ushtarake të Abdullah Shazivajit, sepse vendos ta braktisë një ushtri të rregullt ku ishte në Maqedoninë e Veriut sot, dhe ti bashkohet asaj lufte ku thjesht ishte pjesë e saj një popull i tërë, ushtarakët e karrierës e kishin obligim mbi obligimet të jenë në krye të kësaj lufte. Prandaj Abdullah si pjesë e një tradite, një pjesë e një familje me tradite adhetare, nuk mund të shkputej nga një angazhim i tillë, dhe fatmirësisht jo vetëm që ishte pjesë e këtij angazhimi, pjesë e gjithasaj lufte, pastaj është edhe pjesë e lirisë edhe e ndërtimit të kësaj Kosove për cilën e luftoi. Edhe ky luftën edhe ata që sot mjerësh nuk e kemi në mesin tonë, po i kemi ndër emrat më të ndritur të historisë sot. Do thotë ishte 10 gushti vitit 1998 që e vunë në krye detyrës për shërimin e atë dheut, dhe nga Jakua Këndej deri në shërimin e Kosovës, Abdullah Shasivari nuk i ndahet luftës për asnjë moment. Qoftë në përgatitjen e ushtarëve për të hyrë në luftë, qoftë në hyrjen në luftë bashkë me ushtarët në kryet e tyre, siç është e përshkruar edhe këtu, një nga betejat më të rëndësishme të asaj periudhe e 27 dhe 28 janarit të vitit 1999. Prandaj edhe kjo datë 27 janarit ka koinciduar pikërisht me atë betejë, e cila rezulton e suksesshme, rezulton pa asnjë viktim, që ishte një sukses i jashtëzakonshëm,
pas një përgatitje pashtu të jashtëzakonshme në ato rrethona çfarë i kishin e zhvilluar në pjesën e territorit qytetit tonë që kishim edhe e kemi. Dhe vazhdon në zonën e operative të Pashtrikut, prej së cilës më vonë transferohet edhe në zonën operative të Karadakut, deri në përfundimin e luftës, me gjitha ato peripetit, me gjitha ato krajatat, me ato sfidat në për cilat ka kaluar qoftë në zonën e Pashtrikut, qoftë në zonën e operative të Karadakut, sepse është luftë. Edhe lufta shpesh të le pa ngrënë, të le pa pije, krijon keqkuptime, krijon situatat pa pritshme, të pakëndshme. Thjesht njëri që si ka menduar, ndoshta asnjëherë, po është ideali i luftës për liri, ai që të shtrëngon me i ka përsyet gjitha këto sfida dhe fatmirësisht ja del me sukses, dhe pastaj në periudhën e pas luftës, nga me fitimin e lirisë, nga 12 qershori e këndej, përkatësisht nga 21 qershori, kur merret vendimi për transformimin e ushtrisë çlimtare të Kosovës në trupat mbrojtëse të Kosovës, Abdullahu vehet në shërbim tek tij, transformimi dhe të angazhimeve të tjera që ja shtroi koha deri në ditët e sotme. Ky libër, edhe po e përfundoj me këtë paraqitjen time kështu në fillim për mos me thirr më pas vetveten, është në vazhdim e librave që kanë zënë të shkruan tash 20 vjet e sa pas luftës, që po e shpalon edhe anën tjetër të medaljes së luftës. Në fakt po e shpalon të vërtetën me cilën ne një ditë është dashur të ballafaqohemi. Qoftë dje, qoftë sot apo edhe nesër. Po shumë mirë që po shpalohet tash për shkak se gjakat janë ftuar në masë të mëdha dhe po e shohim se nuk është vetëm ajo pjesa që na e kanë referuar deri tash, por është edhe një pjesë tjetër që nuk e kemi njohur deri tash. Dhe ballafaqimi me të vërtetën gjithsesi do të ndikojë që ky popull ta pastrojë shpirtin e vet nga gjitha ato të këqija dhe gradualisht t'i kthehet të sallmës të cilën po e gjakojmë edhe në këto 20 e sa vite të lirisë. Për me fol ma shumë, për këtë libër, për luftën për liri, unë po thras edhe njën nga protagonistët e këtij libri, që ishte shef, mos të themi shef, që ishte shef i shtabit zonës operative të Pashtrikut dhe komandant lufte zotin Nezmedin Kastratën. Ordonës. Përshëndetje për gjithë pranishmit këtu, për kandidat për deputet, për bashkësjetar, për familje dëshmorëve invalid, unë sot në cilësinë e shefit shtabit zonës operative të Pashtrikut dhe cilësinë e komandantit të operacionit, ku marrë shprehje mirënjohje dhe falënderime Avdullahit edhe shokëve tonë të luftës që në ato momentet më të vështira kanë treguar gatishmëri, përgatitje dhe vendosmëri me dëpërtu në kushtet më të vështira, me thy kufinin shqiptar o shqiptar edhe me hynë Kosovë me luftë. Ajo bete në këto rrethonat tona ushtarake është cilësu si beteja më e suksesshme e zonës operative të Pashtrikut, në krye me Avdullahin. Për atë deshta sot veç ta falenderoj për ato ditë të vështira, për kontributin e këtina dhe këtë bashkëtetarëve tonë. Faleminderit, nuk do shta më shumë se nuk jom rrjedha edhe me librin edhe me këto. Po, ju përshëndes gjithë dhe ju urej fata sukses. Komandantët gjithëherë kanë pas fjalët e shkurta e veprimet e thella, edhe të suksesshme. Prandaj nuk është çudi që nuk e elaboroj me gjatë, për shkak se ka fol puna dhe veprimi i tyre gjatë gjithë asaj përballje me betejat e njëpasishme në Pashtrik e Gjetiu. Themi të drejtën veç e kemi planuar me kohë se zonat më të zjarrta të luftës ka qenë pjesa e Pashtrikut dhe pjesa e Kosharës, pa
pa i harruan edhe betejat tjera që kanë ndodhur në brendësi të Kosovës. Asnjëherë pa i harruar. Sepse të gjitha këto kanë qenë mozaiku i përbashkët i asaj që na ka sjellë sot këtu. Po një fjalë më të gjatë për librin nga ish deputeti Zoti Murat Hoxha. Nderuar luftar të UÇK-s, besoj që i nderuar zoti Nexhmettin Kastrati, komandant i zonës operative të Napit, ka pashtikun falë. Zona Denisa Limani, përfaqësues e komunës dhe panelist. Dua që me këtë rast të shpreh në veçantë respekt për autorin, betejat e mia dhe komandant Abdullah Shasivarit, në veçantë luftarëve të luftës së Kuzhninit dhe atyre të zonës operative të Karadakut. Të nderuar të pranishëm zonja dhe zotëri. Është nder dhe krenari që sot, pas 21 vjetëve, të kemi të shkruar një libër që mund ta quaja biografik, edhe për shkak të titullit të tij, Betejat e mia. Në fakt, përmes betejave të mia, autori përshkruan me shumë modesti rrugtimin dhe përpjekjet e veta për realizimin e ëndrrave çlirimtare të mishnuar nga heroizmi dhe guximi i Sali Kupines, nga tërpeza e vetis, në radhë parë të luftëtarëve dhe mendjeve të ndritura të shqiptarëve në shekuj. Libri Betejat e mia është një memorie shkruar e një rrugtimi dhe përpjekjeve shekullore të shqiptarëve për liri, duke vendosur në objektiv luftën e armatosur të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Komandant Abdullah Shasivari në rrëfimin e tij është i saktë dhe i drejtë për drejtë, si një ushtarak i karrierës, i cili dijen e tij dhe artin luftarak fituar në Akademinë Ushtarake i zbatoi në secilën vend dhe në secilën betejë. Sigurisht që asnjë betejë apo aktivitet ushtarak nuk mund të bëhet suksesshëm pa një planifikim profesional. Komandant Shasivari i konfirmoi të gjitha atributat e nevojshme për realizimin e objektivave çlirimtare nga planifikimi, zbatimi, vlerësimi dhe analiza. Titulli i librit as pak nuk nënkupton personifikimin e betejave të cilat janë përshkruar në libër. Përkundrazi, ai shpreh mishnimin e tij me bashkëluftarët, me të cilët realizoi njërin prej betejave më të famshme të artit ushtarak, duke konfirmuar që dija, guximi e para se gjithash morali për liri i luftarëve është dominues dhe me përparësi qoftë edhe ndaj një ushtrie të fuqishme, base edhe me strukturë të organizuar, por pa moral, pa zemër dhe pa motiv. E kam fjalën për ushtrinë serbe. Kjo konfirmuan betejën, unë po e quaj beteja Kuzhninit, apo thyrja e kufirit pa viktima, cilën autori jep me drejt vlerë emblematike të artit ushtarak në një luftë armatosur, e cila betejë sigurisht që do të përfshihet në literaturën e edukimit ushtarak. Strategët ushtarak, në teoritë e tyre, parashojnë që pas një pritje në luftën armatosur apo betejë, duhet vlerësohen humbjet, si ato ushtarake dhe materiale. Në fakt, me 27 dhe 28 janar 99, njësia ushtarake përbër nga komandant Abdullah Shasivari, zëvendës komandant Nehat Ibrahimi, Sami Elshani, Hamid Beselmani, Arben Abdyli, Selman Hoxha, Gjafer Shabani, Naim Leku, Faik Aliu, Rushdi Morina, Azem Krasniqi, Sokol Gashi, Dostan Gashi, Murtez Gashi, Hamze Abdyli, Ergin Feta, Milazim Kiqina, Haxhi Karaqica dhe Raman Murseli i thyen këto teori, madje luftën e bën pas një viktim, duke i shkaktuar mikut humbje në njerëz dhe pajisje ushtarake. Komandant Abdullah Shasivari, me disa bashkëluftar të vet, vazhdoi aktivitetet e veta në strukturimin profesional dhe ushtarak në zonën operative të Karadakut, ku me pak vështirësi i integroi përvojat politike dhe profesionin ushtarak. Secila betejë i ka specifikat e veta. Gjithsesi në këtë përpjekje mund ndodh edhe ndonjë gabim organizativ, i cili mund të sjellë pasoja. Ashtu siç ndodhi edhe në betejën e Zhegovcit, ku pati edhe viktima, përshkrimi i autorit është.
Megjithatë, kjo nuk e konteston as pak vullnetin dhe dëshirën për liri dhe pavarësi të gjithë atyre pjesëtarëve të UÇK-s. Në cilësinë e shefit operativës së zonës Karadakut, Abdullah Shasivari bashkë me strategët ushtarak, Muharrem Ibrahimi, Refik Shala, Isa Agushi, Neat Ibrahimi, Bayezid Ahmeti, Fatmir Mehmeti e shumë luftarë të tjerë në komandën e Ahmet Isuvit dhe Shemsi Syles në cilësinë e zëvendës komandantit, pastaj Emin Krasniqi, Bejtullah Osmani, Ramiz Arifi, si pjesë e struktura organizative të zonës zhvilluan betejën në vitin e Marevcit, të cilën betejë i përballuan suksesshëm një ushtrije e cila ishte edhe një numër edhe në pajisje shumë me fuqishme. Gjatë rrugtimit të aktivitete ushtarake dhe të luftës, Abdullah Shasivari kontaktoi dhe u koordinua me shumë pjesëtar të UÇK-s, duke përfshirë ministrin e mbrojtjes kolonel Ahmet Krasniqi, pastaj Halil Bicaj, heroi Agim Ramadani, General Kudis Ilame, Ahmet Alishani, Nedvedin Kastrati, Besim Zyrapi, Ekrem Regja, Anton Quni, Rustem Berisha, Agim Gjakova, Dr. Agim Hazrolli, Haxhi Shala, Skender Hoxha, Bekim Arifi dhe shumë udhëhec të cilët mbanin përgjegjësi kryesore të luftës. Përpjekja profesionale ushtarake e komandant Abdullah Shasivarit vazhdon deri në hyrjen në Kosovë të trupave të NATO-s, të cilët e konfirmuan sakrificën dhe luftën për liri të UÇK-s, duke u çliruar përfundimisht Kosovën, nga një përpjekje barbare për ta mbajtur jo vetëm të pushtuar një kombë liridashës, por edhe për ta zhbërë atë. Karriera e Abdullah Shasivarit vazhdon në TMK dhe së fundmi në FSK si këshilltar politik i ministrit të forcave të Kosovës Anton Quni. Ai dhe tani qëndron në ato pozicione të drejta, profesionaliteti, përpjekjet dhe mirëqenia qytetarëve në përgjithësi të jenë imperativ dhe detyrim i struktura udhëhece, përfshi edhe ushtrinë e Republikës së Kosovës. Lavdi herojve të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, familjeve të dëshmorëve, invalidët të luftës. Lavdi luftarët e UÇK-s, cilët edhe sot në forma të ndryshme japin kontributin e vet, çeliria në veshët me demokracitë mirëfillt, të cilën e la amanet Agim Ramadani, Idris Seferi, Mullaj Idris Gjilani, Ramit Sërnica e shumë patriotë të tjerë gjakujt të cilëve është burimi i lirisë që e gëzojmë ne. Falenderës komandant Abdullahu. Faleminderit edhe për Murat Hoxhës, një thjesht na ka befasuar me një çështje shumë gjithëpërfshirëse që ka të bëjë me librin, ka rezimuar në vija të trasha krejt ato që shkruhet në këtyre kopertinave. Realisht ka një rrjedhë të mbarë, të qasme edhe të kapshme, them për secilin lezues. Libri normalisht që është për të shpërfaqur të vërteta, për të krijuar debate, po edhe për të mbetur dokumenti i një kohe. Më jetor për këtë libër, do më dhosht vetë autori që ka qenë protagonist i këtyre betejave dhe kësha lutë për një fjalë. Faleminderit. Lejoni zbari ta përshëndes drejtoreshën, panelin, bashkëluftëtarët dhe gjithë ju që jeni të pranishëm. Dashta me njëherë me cekë se në këtë libër ka mesin e juj protagonist të cilët edhe janë në librin këtu, edhe janë prezent. Këta folën shokët e mi, ju falënderit për fjalët që i thatë, por unë dëshiroj ma thjesht për ta kuptuar se në këtë libër është një karrierë ushtarake, ku eprorët ushtarak nuk kanë shkru libër kësi tipi, gjatë karrierës për mu ka qenë beteja edhe me kry gjimnazin ushtarak, edhe me kry akademin ushtarake, kemi pas pasoja, kemi pas proceset montuara si rasti paraqinit, kelmendit e shumë raste, gjithashtu ne kemi pas angazhime për sidomos pas Kushtetutës 74, ku në për Akademia së bashku këtu e kemi edhe
Femi Bucollin, kemi shkru parola Kosova Republikë, kur shumica e njerëzve nuk e kanë ditë çka po dojmë na, megjithëse do thot kemi vepru në mënyrë adhëtare, në këtë libër do të hasni shumë raste gjatë shërbimit në armatën jugoslave, mirë po mu më ka lidh fati që kum qenë edhe në ushtrinë maqedonase. Nga 120 teprorëve, i vetmi jam i cili kum dezertu dhe me thirrjen nga shtabi i përgjithshëm i forcave të armatosura, jam pregadit, jam mobilizu me familje dhe jam kyç në radhat e ushtrisë çlirimtare. Në këtë libër, edhe këta shokët e cekën, parimore është beteja e cila unë e quj thyrja e kufirit me lut pa viktima. Kjo ka ndodhur, do thot në këtë datë, në mes fshatit Ljubisht dhe fshatit Rogov, fshatit Kuzhnin të Hasit të Rugovës. Kjo betej është edhe komandanti, shefi i shtabit e ceki, një ndër betejat, unë nuk kisha thonë si komandanti më e rëndësishmja, mirë po një ndër betejat më të suksesshme në zonën e Pashtrikut. Në këtë libër e përshkruaj edhe transformimin e TMK-s, FSK e kështu me radhë. Rëndësit të veçantë, pasi që kum shkru edhe për trashëgimin familjare, për Sali Kupinën, i cili ka medaljen e artë nga presidenti i Shqipërisë, Hysen Tërpeza me bashkëluftar, 29 bashkëluftëtar të familjes sime, kanë marrë pjesë do të të luftë, unë krenohem që jam pasar si tyre dhe normal se edhe unë e kum vazhdu rrugën e një eprori ushtarak gjatë luftës së UÇK-s. Për atë arsye që kum shkru edhe për veti, kum dash të respektoj të gjitha të emra që i lexoj zotri Murat Hoxha, do të thotë ekziston biografia e çdo bashkëluftëtarit në pjesën e mbrashme, do të thotë të fundit ku kum dash të mi respektu se ata pa ta asun në s'kisha pas sukses. Mirë po as ata pa mu s'kam pas mundësi me pas sukses. Suksesi është i përbashkët dhe ky libër është i përbashkët. Ju falenderohem shumë për pjesëmarrjen e juaj, sidomos ju falenderohem luftëtarëve të cilët kanë ardhur edhe prej Maqedonisë, edhe kanë ardhur prej Prizrenit e pjesëve më të larta të Kosovës. Ju falenderoj. Normalisht falendrimet i takojnë edhe autorit. Edhe unë po e them që në përmbyllje të këtij programi. Një që e kam dëgjuar prej vetë popullit. Prej lenave, lenat janë falat lisave. Prej lenave, lisave ndalen vetëm lisa. Prandaj nuk është rastësi as karriera e Abdullah Shasivarit, pas gjitha atyre që u përmendën, unë thash në fillim me një familje me tradita dhëtare, dhe ishte e qartë. Prandaj më vjen mirë që e kemi bërë pjesë të flokës janore këtë libër, për shkak gjitha asaj lufte, gjitha atyre trimeve, gjitha atyre betejave që përshkruan, edhe që janë pjesë e një mozaiku të gjitha angazhimet të përbashkëta, dhe besoj që në rrugtim e se përme që Abdullah enda është i ri, nuk e ka përmbyllë ende karierën, do të kemi edhe libra të tjerë, ndoshta edhe më të plotë, më të mirë, për shkak se me një libër kur nuk mund të shihen të gjitha. E tash jo këto, sidomos bashkëluftëtarët e tij edhe të betejave të tjera, mund ta përplotësojnë, mund ta vlerësojnë
Dhe në botimet e rasë, në ndonjë e ribotim, mund vje edhe ma e plota se mund vje edhe ndonjë libër tjetër që thjesht, si që tha edhe vetë autorit të tjetë, pashtu libër i përbashkët i hyni për këtë që po egzojmë sot bashkarisht. Ju falemderit një herë të gjithëve edhe miru pafshim në reprezentativit e radhës së profesionale.